Mesi Gushtit e gjeti në zyrë kryetarin dhe nën kryetarin e Partisë Demokratike. Pushimet kanë përfunduar për zyrtarët demokrat, të cilët po përgatiten për aksionin e ri që nis në shtator. Një ftesë e hapur për dialog, majoranca e la të hapur për opozitën sesionin që shkoi, por Edi Paloka i sheh thirrjet për Tryeza si lojë të Edi Ramos. Për çfarë duhet Tryeza? Ne i kemi renditur pikat se si mund të rikthehet reforma drejtësi në binarët e saj kushtetues. Sot kalon Vorani për shkakun dhe nuk kalon një tjetër. Ne nuk marrim përsi për të mbrojmë asnjë gjyqtar, asnjë prokuror nga ata që janë larguar prej KPK-s, por ama shohim që fatkeqësisht me të njëjtat dëna, madje edhe më keq se aq. Gjyqtarët janë edhe më të korruptuar. Kanë kaluar, pse? Sepse kështu ka dashur Edi Rama. Ato ftesat pastaj për bashkëpunime, ato janë thjesht lojrat e zakonshme të Ramës që opozita premton surpriza dhe aksion të fortë si brenda dhe jashtë parlamentit. Megjithatë, numri 2 i Partisë Demokratike rezervohet në detaje. Aksioni opozitar do të vazhdoj në shtator dhe gjatë gjithë kohës deri sa ne të arrim qëllimin që kemi vënë prej kohësh dhe që është largimi i kësaj qeverie. Mira demonstrues kanë mbushur rrugët e Bukureshtit për të kërkuar dorëheqjen e qeverisë rumune të socialdemokratëve, por apresim një skenar rumun edhe në Shqipëri. Që shqiptarë duhet ngrihen protesta, mendoj që nuk kam ndryshim për askënd. Pastaj paralelet me Rumaninë janë pak, ka ca ndryshime, nuk mund të kërkojmë që të njëjtën gjë të bëjnë emigrantët shqiptarë, të jemi sinqert, sepse shumica emigrantëve shqiptar janë pa letër, që këtu fillon diferencimi, por jam i bindur që kërkesën për ndryshimin, rrëzimin e kësaj qeverie kanë shqiptarët si brenda dhe jashtë kufive. Deri në largimin e qeverisë, opozita do të vijojë me denoncimin e aferave korruptive. Të tilla janë edhe koncensionet. Në Itali po diskutohet mundësia e heqjes së licencës së kompanisë koncesionare që mirëmbante urën në Gjenovas, ku 10 persona me styre edhe 2 shqiptar humbën jetën. Një nën kompanie kondote SPA-s vepron edhe në Shqipëri. Nën kryetari demokrat nuk e fsheh habin që kompani të përfshira në skandale, përfitojnë tendera edhe tek ne. Nuk e di si qëllojnë këti kryeministri tonë, që gjitha firmat që janë ose të akuzuara për korrupsion, ose të lidhura me skandale në vendet e tyre, çuditërisht dalin dhe fitojnë ose tendera ose marrin nga qeveria shqiptare vepra për të realizuar në Shqipëri. Është një rastësi e çuditshme në fakt, por kjo është. Edhe njëherë për PPP thash, ato janë akti pastër korruptiv në Shqipëri dhe jo pse kërkon opozita, por sot ja kërkojnë gjithë institucionet ndërkombëtare, përfshirë departamentin e shtetit që këto të ngripin. Rama duket që nuk e ka ndërmend, sepse është mënyra se si ai po vjedh dhe po grabit shqiptarët. Paralelisht me aksionin opozitar, demokratët po përgatiten për zgjedhjet në parti, të cilat u shtyn për në vjeshtë për shkak të zhvillimeve politike.